Partia Demokratike Shqiptare tubimin e saj mbrëmje ka mbajtur në Kërçov, por edhe në zonën e Zhitoshës dhe Krushevës. Kryetari i PDSH-s Mendu Thaçi kërkoi votën dhe besimin e qytetarëve të kësaj zone, duke shtuar se ai do të jetë ballë çdo projekteve që do të realizohen për shqiptarët dhe ku do të bëhet një kthesë grandioze, për shkak se deri tani shqiptarët sipas tij janë në gjendje të mjerueshme dhe teje të rëndë. Thaçi theksoi se ai do të jetë zëvendës kryeministri i ardhshëm në qeverin pas zgjedhjeve të 27 prillit, por për këtë kërkoi mbështetje në numër më të madh. Besoj se me një përkrahje të fuqishme që do të ne jepni, ju do të na mundësoni neve që ne të mbrojmë juve. Ju e tini vlezër, saj zotnia po fletë kohët e fundit shumë jernë, po thotë se ju keni nevoj vetëm për mjellë salata, kompira, dhenë dhe për bajtë duhanë. Kjo është një nënshmim shumë i madhë që u bëhet juve dhe kretë kombit. Ne të gjithë bashku kemi nevojë që të jetojmë si njerëz normal dhe të zhvillohemi si krejt Evropa. Ne nuk duam që fëmijët tonë të mbjellin kompira, po duam që fëmijët tonë të shkollohen, të bëhen njerëz taft, mjek, doktor, ekonomist, profesor, inxhinier e kështu me radhë. Ne duam që zonat ku jetojmë ne, infrastruktura të rregullohet, të kemi rrugë të mira, të kemi parqe si duhet, të kemi ambulanta të mira, spitale, shkolla e kështu me radhë. Inshallah, këtëherë do të jem zëvendës kryeministri juaj dhe do të angazhojmë dy të tretat e angazhimit do t'i kemë për zonën njësinë zgjedhore numër 5, për këta njerëz që jetojnë këtu, për këta njerëz që jetojnë kushtet vështira, po kam një lëvdatë publike. Ju nuk ikni, natë e ditë këtu në tokë, por nuk largoheni për këtu. Allahu qoftë dhe vazhdoni në këtë qendresë. Vazhdoni në këtë qendresë dhe kjo do të shpërblehet.